Senet me gur, me xixa, me ekstrem. Po tham pra, një ke shumicën e deteshave ke jashtë. S'kam pa detaj me gur. Përveç asaj, që ishte bi ajo që veshi? Fustan, pink. Jo, ajo, pijame, që ishte ajo? A, me dinozaur. Ku ja kam pa lëmë Benitës natën e parë, ue, së më kishtë taku njerë me pa një person kështu për afër, wow. Po shkelqente buzëqeshja. S'po muj mi majt ata, se shumë të mëdhaj edhe s'po muj me fol mirë. Po, ta si kja, e ki bë kështu, si quhen ta, Hollywood. Po, Hollywood Smile. Ha, Hollywood Smile. Dhëmbët për i me të ndrojnë, shumë të ndrojnë. Normal. A din sa, a, nuk e di pse, po a din se sa kështu e kam me pa dhëmbët dikuj. E femnes me pa dhëmbët, nuk e di pse. Të pëlqen mi apo dhëmbët? Jo, e kam si fiksim, kur, a din, ja shof dhëmbët një femnes. Nuk e di pse. Unë të meshkujt shumë i këqyri dhëmbët, ekstrem, tepër, kom qef m'ja u pa të bukur. E kom kështu si detaj. Dhëmbët dhe duart. Kështu që milet, para se t'i shkuni Benites, shkuni në dentist. E Benit? Hmm? Po i tham publikut, para se t'i shkuni Benites, shkuni në dentist. Po, tani hajdeni me më shkrujt. Edhe nisni mesazhet, vetëm smile. Edhe me diamond smile, jo të livar buzëqeshje. Sikur të mija, diamond. S'kam dash të bëj kurrë që dhe që. Ajo, a? Qyre tash me fol, dorën zemër, si dhëmbët e tu, nuk të bëhen dhëmbët e huj këta kur do e rapet do të mi hek, mi qitë tjertë, të më thonë është obligim vetës. Shembull dhëmbët e tu i ki të njëjtën, naj problem, shkon e rregullon, ciao. Je rahat. Me këta gjithë tutësh, a mos po m'bjen ai njani, kur po ha, nuk je e sigurt, kur nuk je e sigurt. Do të murujt kur të hanë. Po. Unë edhe zbardhim nuk e kam bërë. Asnjëherë? E kam shumë siklet, po. Se më është fiksu që prish smaltin edhe mund të japi efektin më vonë. Ashtë e vërtet. Po, edhe kur. Urgjent, të më në arë dikush për thaj, urgjent. Po, thajnë të kemi dhe mund janë rritë. Jo, më, jo, në të marri kam, unë jam ba si Spider-Man. Vishë këshërë. Pju, si Spider-Man jam ba kështu. Të lutna, vllai madh, të lutna. Dikon për thaj. Arditi, ky do më vish sot te podcasti? Do të Jo, marrim me sot, Prishtinë se Rent lamë a Car? Ha? Se lamë sot. Nesër? Nesër. Okej. Atëherë, sot Arditi, Arditi e ke kohën sot? Se me që u zhvendos? Na i lirë sot e ke kohën? Po, më janë, Okej. Sot ju të dy dhe shkurta. Do marr pije tani, sepse do bëj podcastin me sponsor, se unë vetë nuk kam lek që ta bëj podcastin. I faleminderit shumë sponsorëve që ma mundësuan. A do një gjë për pi nga këta? Jam që jam këtu? Thank you very much. Jo. Jo, Alba. Të falenderojmë për dëshirën e mirë. Unë personalisht të falenderoj. Ja, mos ka gjë se gjëra të vogla janë këta. Profti s'do të Faleminderit. Jo, Okej. Mos do ndoshta ujë edhe gjëra tjera nga andi. Se shkoj edhe andi unë tani do marr pije. Po doni ujë kështu më thoni. Okej, zemër. O, sy noisy, hopa! Lum nana për ty, hajde! O, pse më nive? Ja. O, si... Që ky gjumi jo të na bërë shumë dam. A nështë unë vishte vetja për shoh. Jo, të të gjithë. Është të na dërmu, nuk po na O, lanë me del, lirë. o, bukurosh, del. Hajde, bukurosh, hajde. Doli. Po të prisnin. Me knatësi. Unë i pari nuk du me pi ma kafe, të vonë, mram, Jo, pa unë më shijote fundit. muhabeti. Kjo E është po e fundit që disha- pi dhe s'fus më kafe në gojë. Da, okej, super. Edhe që ta go plusat po na lojnë pa gjumë. Jo, unë si pi fare. Merr një, merr një, merr një. Kafja, Hajt kafja. po a diçka po pi, hajt po a diçka po pi. Se kur po hanë, s'po mund pa pi. Nuk është. Janë vesë të... Po t'japin Po, energji, vese, go po, plusat, vese. energji edhe s'po flan të natën. Janë vesë. E gjithë natën gjuzallë, si. Lirë. Po, më thuaj. A je ti pak i lirë tani, një 10 minuta, 15 më kishe ndihmu për rregullimin e ambientit? Po, më Elba. Po, krye. Po marrë unë disa pije, po të mundesh... Erdha. Do vish? Erdha, po Okej. sigurisht. Faleminderit. Do t'jon, na, si do që qoftë, U, ne Beni, jena ama best kap friends, si do- do që qoftë, a kupton? Please, please, ama kap do. Do brozohesh, do Që jap plastik. na Ilirit, mos i marr krejt. Si? Ja, disa do marrë A do me të nimu gjo, Alba i tash? Një tash? Po. A do me të mojë gjo i tash? Jo, po Marrë bjerë këta, mi që të lavanderia, po marrë edhe unë disa tjera. Një sekund. Urdhra, urdhra, urdhra. I mbush e gjitha aty. Po marrë unë kështu të kafeve, Unë të po shkoj me kremeve. my besti. A mundet disa nga të kafeve? Kafe. Mundesh. Mund t'i marrësh pa pikë për marrë. Po jo, ishe që Sepse ishe. kemi, kemi mundësi që dhe kafe të marrë. Okej, ja po marrë unë edhe disa gjëra tjera. Mund... Kjo harë total pas ka ndru vend. Oh, gjumi. Har total? Mhm, ka qenë andej. Ah, u knaqën. Sot ftoft koka. Jo. Fare. A në shtë jam dalë pa Po jakne. ti jeme me... Ke dalë kështu? Si për plazh. Nëse ja fort si për plazh. Po pra je pa xhaket. Po dhe, po për në plazh nuk shkon kështu. Mirë pra, Ah. shpreha dhe në kuptimi që është. Se unë jam e vetëm me këtë këmishë, me bluzë dhe s'kam ftohtë. Që me ndjej unë të ftohtin, s'ka njeri tjetër. Edhe në verë kam ftohtë. Po, ua. Kur është darka e freskët që fryn erë, për shumë dhe kështu. A të knaq. Të në ditën zatë, që ajo darkë, neve na freskon, ani mon deti. Okej, po kur është freskët, po jo A kur... vjen erë, o Fryn. zot.